Policia nuk ka ende një emër të autorit të ngjarjes që ndodhi mbrëmjen e së dielës në Korç, ku mbeti i plagosur me armë 53 vjeçari Romeo Berberi. Burimet pranë grupit e timor thanë se dyshohet që autori të ketë qelluar në mënyrë të çrregullt disa herë në drejtim të lokalit, ndërsa një plumb rikoshet ka gorditur në këmbë 53 vjeçarin i cili ka tentuar të largohet pas të shtënave. Kjo pasi në vend ngjarje janë gjetur disa gëzhoja të pistoletës. Burime nga grupi hetimor bëjnë të ditur se objektivi i sulmit me armë dyshohet të mos jetë Berberi, ndërsa po vijon hetimi për të zbuluar nëse autori ka dashur të paralajmërojë një tjetër person që mund të ketë qenë i panishëm në lokal gjatë ngjarjes.